A ke lu raketaçki sot a ju? Raketaçki, ja se kena këshu. Klodi, era në dhomën e rrëfimeve. E ti shkurte? A? Në raketaçki sot? Pa ish. S'po ki me kë me lue, se kej dyshe jëmë bue. Ai. Kej dyshe, as po kyqen në tema, as s'po komunikojnë kurgjo, as. Ky format nuk e donë, që ashtu veç dyshe, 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 dyshe. O dyshe, po jo ti me Benitën dyshe. Unë rri me të thonë, ti me orë të unë, unë s'jam që iku pi te. Kushdo që vjen të unë, unë s'jam që iku pi kërkuna. A më këto shumica do me thonë që janë dyshe me bu me ju afru ikën. Po kanë më sekrete. Shumica janë qite. Po ti sekreti mush me konë një orë, 2, 3, gjysë dite. A më jo 24-7. Jo 24-7. Është lojë e gabume, është dyshe, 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 dyshe. S'po ofron kurgjo përpos një përqafim, një puthje, një diçka. Ani, po kërkën o ti mu ba dyshe. Ja. Pse ju? Ja, me që... Ti apo thu janë tonë. A pa një vedin jashtë. Unë si ku pi kërkona. Unë edhe pse rri për shembull me Benitën, unë si ku pi kërkona. Kushdo që vjen shoqni tonë është e mirëseardhun. Oh. Kjo dielli besa dhe i mirë edhe... Ha? Çka si e mirë? Jo, dielli thash. Apo ka vërdisësh? Jo, po për kështu se po du me të pa. Apo ka vërdisësh? Si ana, si petulla. A? Si ata qebabet, si i ka vërdis në barbecue. Si? Si ata qebabet, si i ka vërdis në barbecue. A di që është giqe? Giqe është, kjo rrushi që po pim na, Hardije që po quhet në? Që po të giqe, po. Jo, giqe. Hardije që është... Pak të marrë shtotë, që Hardije që është... Hardija rrushi më burë. Pema rrushi to. Se po du me kesh, po. Hajde, hajde, shkurt, hajde, se... Hajde mirë se truni zë. Hajde se mirë se truni zë. Riznik që është? Për ta marrim edhe çakmak diku. Hajde, merë një çakmak edhe mos të këmë të ishte. Jo, e ka profesori, profesor. Ha? Me desht, po se ki? Kogja fort është me gjush, to. Të e madhe shqipit, të e vogël e shqipit, drejt. Sër, Një rrezët? rrezë shumë vezullu se shkurtë. Apo? Pa, tash si Shtihet, ja fut, ashtu. tash si ja fut janë ballë më të forta. Kemi spak muskuq. A thua? Pe turpit. Po, jo, jo, kjo është pjesë e rreshkës. E ke pasur ka qikat e pulës, kur ishtesh në këse. Që po thirët? Mikroval. Po, po, e, që përzhitën, pjekën, qashtu, që pëta dha shripsën. Thank you. Tash, zdu me olan madën e hiq. Moja është për vete. Kja loja jam e shkurte, e fuqishme. Kja loja jam e fuqishme, më Po, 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 po. E ti? S'po që është me bo ushtrime? Kam bo dje edhe sigur po du me pushu i vije. Vish në pija? Po, po, po. Sa bjen që keni pija? Pa, shkurt, pa, kaq, kaq. Ha. Sot po bëjmë ushtrime gojet. Raketak qirë, ushtrime gojet. Më stërvit se po du me fol shpejt si flet ti. Po. A ne vesh kështu vish vish bastarajmë s'mund ma ka përçu mu. Ah. Ai që po duron. E di, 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 di. Jo, ja kalon Eminemi ati. Ja, ja, kalon, ja kalon. Shumë e shpejta. Ja kalon, ja kalon. Ose kena majkin të në Shqipni, si bën drrrr. E Labenoti shkurte, ç'menim ke për Labenotin? S'di se që dy ditë më kalu me pushu, tha të thonë, nuk më tha shtu zë lugët. E pse kështu për mëshira qa? Po, tha, janë familjarët ka shtëpia, tha të shohin, tha s'ka. Qa janë familjarë? Po, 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 janë... Po familjarët ka shtëpia kanë qenë gjithmonë, që ka lidhje? Jo, jo, po njerëz, po, jo familjarë individ, familjarët kështu në përgjithësi. Domethënë, Po, ata kanë qenë qysh ditën e parë. Pushime, edhe me mos më pa familjarët. Po, ej, po që ma se të pa familjarë, shko më sheu në njergan? Ha? Shko në njergan, më sheu. Ma se të pa familjarë, qa kjo ma se të pa familjarë? Po, dhe me kene për punë. Apo nuk sjellin kamerat, se Labi e ka du të mos sjell kamerat. Nuk e di. Po bën sleka. E ti shkurte, po bën e ditë stërvitje. Në çka? Stërvitje, po bën e ditë. Ja. Pse? Çka stërvitje? Hajde, a bën bashkë. Ha? Bëjmë bashkë. Ja, më shna se rrëzohëm. Po, ja, ja, se të bëj kështu. Ha? Të bëj kështu, të ushtrime fiks për ty. I bën 10 raki, 15 taçki. Do një me bo shpit masë edhe, që i bo? Edhe e bën kështu. Se 600 të bo shtash? I gjitha të ishëm. Cilat? Që po vesh sot? Po vesh atë batit me mini që që vesh? Cilën vesh? Shkurte se edhe mu më shojnë familjarë të shkurte. Jo veç ty. Cila toka për vish? Po më vore se qa veshë të sipër. Më që adhon të Aj, syta, po me i bën ti. A me i bën me bisht. Po. Po. Si, po mas i bën si, ja, ja. Kleopatra, bën si ata faron, faronat po, e Egjiptit. Ngjyrë të kuqe, pesë që ishe të kështu provokuese. A thua? Edhe kësha. Ishte do provokues. A? E me kombinu kretë, të dhja, kuq? A? Keq me kombinu kuq? Po. Apo për mrena zi si të duket. Ose leje për mrena kështu në shpirt. I kuq? Po. Që je me temperaturë të mikrovalës. E për jashtë leje kaltër. Reklam jetu mi ba mikrovalës maksimum shkurte. Ta bo kam kërkesa për... Dhe më rritë kërkesat për mikrovalë. Oh, kena një fjalë mira për atë mikrovalën tonë, të po thënë mileti. Pa. Ti pi kukave të naltë, je sjalic, po që elektrik? A, e tash te kukat e kam su, po sjalicën s'e kam su. Kukat e kam su, a janë të këto? Forma e kukës, është ama po. se ato... E, ti unë lesë e kam su qelë, tash do të me mësu sjalicë. Unë basi e kam su një fjalë. Qërë, qërë, qërë. A, labi? Po, labi, u knaqë. O, labi e prishe namazin, o, labi. E prishe namazin, e prishe namazin. Hajde. E prishe namazin. La, i ka një dy fjalë toni atër me ty. Po, po jo, po e bojke në shpinë, e në shpinë prishe namazin. Po. Prishe namazin, ja din. Se të prekësh ashtu me femna të tytë. Jo, se ka problem. Që, ja i the.